Disa minuta para orës një mbëdjet, flamuri Kosovës u vendos në objektin e komunës së Mitrovicës Sëveriut. E pikëresh në këtë objekt, kryetari i ri i saj Erden Atic, po shkonte të, të bënd të betimin. Si rezultati pjesmarje solet në zgjedhje dhe bojkotimit të tyre të nga komuniteti sërbë, kryetari i ri i Mitrovicës Sëveriut Erden Atic nga Leviziave të u betua në pranit të 13 mbëdjet asamblejisteve. që do t'i kry të tyratë e mija dhe do t'ju shtrej kompetencat e mija. Procesi gjellor, rezultati procesis gjellor, gjithka ka shku në kodrë dhe marginat të, të ligjeve, saj përket deklaratave, nuk kom kërgjesh ka me shtu, përveç asaj që si e tha ma heret, jena për të gjithë qytetarë, këshim pas qef me dalë përcini ma e madhe qytetarëve, kjo është rezultati, Uh, unë, si si të kryetarit komunës, jëmë si rezultati atin me uh, zjedheve. E pas nën kryetare në komunë, u emrua Katerina Ajanqic nga komuniteti serb. Ajo tha se është koha që të punohet së bashko, mirë për nënvizoj se nuk ka biseduar me qytetarët sërë për këtë pozitë. Ja, da... Për fundimish duhet të filojmë të bëjmë diqka. I dini të gjitha ato që ka ndodhur edhe gjatë kohës së dimrit edhe në pranverë. Shtu që jemi të vendosur të kemi një ekip të mirë. E pjese e këti procesi të betimit ishte edhe Ministri Administrimit dhe Pushtetit Lokal Elbert Krasnice. Pas këti betime, që si pas Ministrit Krasnice u zhvillua në mënyrë të regullt, do të procedohet edhe me betimin e kryetarve të rinë të komunave të tjera veriore. Sot përfundum me dhanjën e betimit e kryetarit atic, dhe ditëve në vijim sigurisht që do të, të vazhdojmë me organizimin e seancave të kuvendeve, të konstituar në kuvendit, ati ku duhet të bëhen dhe dhe një betimit të kryetarëve të komunave. Pas betimit të par, këtë proces do të kryen edhe komuna e Leposavicit, Zveçanit dhe Zubim Potokot. Policia Kosovës gjatë gjithë kohës ka qene angazhuar në kryimin e kushteve të siguris, i gjithë procesi ka shkuar qetë dhe nuk është raportuar për ndonje incident.